Pas disa ditë përvoluese në të gjithë vendin, temperaturat kanë rënë disi. Lajda Porja nga Meteo Alp sqaron se kjo javë e fundit e muajit qershor do të mbyllet me temperatura që shkojnë deri në 35 gradë Celsius. Ka patur një freskim patjetër që ditën e diel dhe sot ndjehet gjithmonë duke krahasuar vlerat termike që regjistruam në javën e shkuar. Sot aktualisht temperatura maksimale do të jetë në shumë qytete nga 33 në 34 apo 35 gradë. Në disa zona pritet të ketë edhe rreshje të pakta shiu. Për sa i përket motit, vranësirat do të jenë prezente sot në pjesën e dytë të ditës. Pas mesditës le të themi do të ketë grumbullim të vranësirave duke sjell rrepeshë shiu pothuajse në gjithë shtrirjen Verilindje dhe Juglindje. Do të ketë edhe her pas here në zonat izoluara përsëritje të situatës së breshërit që disa zona i kanë përjetuar që ditën e djeshme. Kjo situatë vjen edhe nga temperaturat e larta që ne kemi përjetuar përgjatë javës. Parashikohet që deri ditën e mërkurë vranësira dhe rreshje të jenë prezente pothuajse në çdo zonë malore. Por në tre qarqe të vendit, temperatura do të jenë edhe më të larta në krahasim me pjesën tjetër të territorit. Duke përjashtuar ditën e mërkurë ku mbeten 2-3 qarqe problematike, Berati, Gjirokastra dhe Elbasani, aty termometri do të ngjitet në 36 gradë apo lehtësisht mbi këtë vlerë. Tuajse e njëjta situatë vlen edhe për vendet e rajonit.